Do të të bëj një quiz që do të të kap tani. Nuk e kum kap më si, se ju kapa unë nxora nga çadra, edhe nuk po rindoni dot akoma tani. Nuk i përmendë çadra. Do bëjmë pak serioz, do bëjmë një quiz. Regjia, fut pak materialin e çadrës. Duhet të pyes ti. Është një çadër, mund të kishë sheshi madh. Modeste. Po. Sheshi i ri. Çfarë mendon ti? Kush është aty brenda çadrës? Por si duket sheshi i ri ty? Shumë mirë duket sheshi. Mund të kishte bërë dhe një kështu, po të lutem mos ma do të flasim pastaj me sheshin. Bër një... Nga bashkia një poshtë ditë që treni. Dilesh dy poshtë aty të bënit protesta. Të lutem, kush është kjo çadër? Ku brenda kjo çadër? Brenda në çadër. Po tani ska, unë nxorra nga çadra gjithë, ku diun kush ka ngel brenda shit. Kush mendon që mund të jetë për shkak të Fatos Nano? Nuk e di kë ke futur ti aty. Kjo është e qëllimshme. Është po, është. Kjo është dhe një kërcënim për të thënë që shikoj se çadra edhe ngrihet prap. Çadra. Dikush është aty brenda? Josefina. Josefina? Josefina? Jo, nuk është. Se di. Tashi, në atere, hapë të qadrës të në qmenë? Hapë e pak qadrën. Ta shofim pak kush është brenda, kush ishte brenda në qadrë? Dhe... Zotë i Kryeministër. Çfarë do të më thonë me këtë? Të thjesht kisha më thënë kjo, deja më thënë që ky nuk ishte një quiz, nuk ishte një lojë, por ishte një mesazh dhe nuk ka të bëjë me marketingin, por ka të bëjë me një kërkesë që është një dhimbje që ulërin për të gjithë politikanët. E rëndësishme është që nesërmja e këtij vendi mos mbyllet në çadër dhe ata fëmijët janë jashtë, zotë i Kryeministër.